Po sa gra ke, bro? Po varet. Ë? Varet. Po fëmi? Varet. O më fëmi, për zotin varet. Nuk i di as vet. Ne ko ti të bën. A se më vërtet i ke shtuar? Ja shtuar. Ja shtuar. I ke bër 10 apo 9? Më shumë se 10. Më shumë se 10. Sa fëmi ke? 12? Shtoj edhe 2 gishta. 12 fëmi mandin i shtullës. Unë falenderoj zotin prapë e i përshpëri që jam baba, jam shumë i gëzuar, falenderoj Allahun e gjithësisë dhe zotin që i thojnë këto birin e Mërjemës Jezu Krishtin, që mund kanë dimua shumë, Isai, a.s. E dua shumë, edhe Muhammed në a.s. falenderoj që salamate, edhe të gjithë vazit musliman që më kanë mbrojtur dhe më kanë ruaj të gjithmonë aty ku duhet. Falim dhe e që. Duar drogitja për mandu. Po, zotin akim gjithë diska për mandu. Desha miqësisht. Tu Shqipëri gjatë, tu Shqipëri gjatë nuk dhejot martosh me dy grase, të fusin mërë. Vetëm një pytje do të bëj. Ta marri pasurin. Se njeri unë... Edhe... Njeri unë që e respekton e pyet. Po. Se presupozon që është më i mënqur nga pytësi. Po tjetëm. Ja, unë kam 4 grab, pap, letra vetëm 8 voglin që i kam marrë 10 vjetë më të voglin që unë e kam me kurorë. Po i ke një kosisht të gjitha? O fash, jetëm 8 voglin kam me kurorë, a kupton? Se po kësu e kisha borën, se nuk është kondra nusja i me voglin, se përse unë kam fmi me gratët tja, a kupton? Po, normal. A do shqë vetë një i që i falenderoj që pali e në time i dërgojnë lek fmive të mi, falenderoj shumë që kujdeset dhe ajo... Kujdes edhe kjo... Jo të regon që ne do bohemi. Ota një me të rrish me të katër të atërin, apo një natë të njëna, një natë të tjetëra? Kishte vetëm mëndra mund të rrime katër, se këshu. Oke, vetëm në përëndra. Romeo, mund t'javësh pak telefonin mandi, sepse ne kishim një kërkes për mandi për... Zodi, jo, Zodi Agim. Zodi Agim të kërkon të sot diçka. Zodi Agim, po. Po. Jo, i thash mandi, a i s'ma japi lehen t'i bëj një pyetje. Po, pa tjetër. A mund t'ja apës lehen t'zotin a gjithë që t'i bëj një pyetje? Pa tjetër, pa tjetër që t'i bëj një pyetje. Po.